ka ardhur në ankand, por as për të bler e as për të shitur. Këtu kryeministri Albin Kurti bashkë me ministren e ekonomisë Artane Rizvanolli do të bëjnë sefte ankandin e parë elektronik për projektin solar prej 100 megawattëve. Kësisoj shefi qeverisë tha se Kosova po bëhet destinacioni preferuar për investime në energji. Kompania që del fituese sot do të investojë mbi 70 milion euro. Themi për një sektor energjetik që vendos qytetarin në qendër të tij, sepse me zgjedhjen e procedurës konkurruese jemi siguruar që do të nxjerrim çmimin më të ulët për blerjen e energjisë. Se energjia e ripërtritshme është prioriteti i qeverisë Kurti, tha edhe ministrja Rizvanolli. Kështu ne sigurojmë përballueshmëri për qytetarët, përderisa forcojmë sigurinë e furnizimit dhe qëndrueshmërinë e sektorit me përfshirje të sektorit privat. Të lumtur që Kosova ka shënuar progres në sektorin e energjisë elektrike janë edhe mbështetësit e kësaj fushe. Një ardhme ku ajri është më i pastër, energjia më e besueshme dhe ekonomia vazhdon të rritet. Ky ankand 100 megawatt historik tregon zotimin e Kosovës drejt një sistemi energjetik të qëndrueshëm. Këtu u përmend edhe ndërtimi i parkut solar ku u tha se do të bëhet në tokë publike, pasi siç u tha, publikës do t'i shërbejë.